Sot është data 22 prill, është dita botërore e tokës, ku njerëzit në të gjithë botën, pavarësisht besimeve, komeve, kontribuojnë për një mjedis më të pastër, më të shëndetshëm. Dhe sigurisht duke patur në konsiderat një ambient i ndotur, ndikon ndjeshëm në thacier, pa një tokë do të thojë ndotur, ashtu ndikon ndjeshëm dhe në rreshtet dendura. Por ajo që është më evidentuar është erozioni. Ndaj kjo ditë që pas viteve 1970 është bërë një ditë pra ku të gjithë njerëzit kontribuojnë. Ministria e Mjedisit mori një nisje me datë 5 shkurt të 2017, pikërisht për të sensibilizuar mbar qytetarët shqiptar për të kulmuar në këtë ditë sotshme. Gjerasin të falenderoj korpusin e vullnetarëve, zotin Kikia, ku në mënyrë përditshme kanë kontribuar ndjeshëm në përmirësimin e situatës në shumë zona turistike, por gjithashtu dhe shumë bashki janë bashkuar kësaj nisme dhe ata sigurisht gjerasin t'i falenderoj. Mjedisi kërkon një punë të përditshme, një punë të përvitshme, kërkon durim, ashtu si dhe kam qësuar kohë më parë, ka qenë një vendim historik, vendimi për të vendosur moratoriumin e mosprerjes së spyjeve, dhe faktet janë kokëforte dhe kemi kthyer pra nga një vend eksportues i lëndës drusore në një vend importues. Pra sot janë të importuara mbi 100.000 metra kub lëndë drusore, konfront 200.000 metra kub që eksportoheshin. Kjo është një shifër shumë e rëndësishme, duke mos lënë më njanë dhe abuzimet cilat në mënyra sporadike në vëndet ndryshme vazhdojnë, por gjithsesi, inspektorati vazhdojnë të bëjë një punë intensive, por ajo që është kryesore, rezultati e saj pune nuk kërkon brenda një mandati, një pemë kërkon afatin e saj kohor për të rritur, ndaj ne ndjehemi shumë të lumtur për këtë nisëm, dhe sigurisht, kjo punë e bërë sot, mbetjet inerte kryesisht në zona turistike po dhe urbane, janë për më shumë se 25 vjetë, dhe të kuptohemi, një qese kërkon kohën e saj të dekompozimit, apo dhe mbetjet tjera inerte, si që janë dhe qelqi, ndaj kërkohet një punë shumë të rehabilitojmë të shkuarën dhe të ruajmë atë që ka do ndërtojmë pra një Shqipëri të pastër. Në fakt, sot është një ditë simbolike, si që është dita ndërkombëtare e tokës, por puna që në bëjmë nuk është as pak simbolike. Ky është viti 9 që Lëvizja Korpus i Vullnetarëve punon për pastrimin e zonave turistike në Bregdet dhe jo vetëm. Duhet theksuar që nga viti i parë, kur ne kemi filluar, ka një ndryshim të dukshëm në situatën mjedisore, sidomos në zonën bregdetare, por sërish përballemi me një nivel ndoti që buron si pasojë e mungesës së edukatës qytetare, siç është edhe ky park i bukur dhe mrekullueshëm që duhet shfrytëzohet nga qytetarët gjatë stinës së pranverës dhe verës, i cili është ndotur posaçërisht nga mbetet që kanë njerëzit që kanë ardhur këtu e kanë frekuentuar, dhe kjo gjë është e patolerueshme. Ndoshta mund të pranojmë ndotin që vjen si pasojë e industrisë apo zhvillimeve të tjera që janë të paevitueshme, por ndotin nga mendurinat që hedhim ne në parqe, në rrugë, në plazhe është e patolerueshme dhe këtu unë gjej vendin të bëj thirrje për shtetin vendor që të fillojë të aplikojë sanksione jo vetëm ndaj subjekteve që ndosin, por posaçërisht edhe ndaj qytetarëve.